السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Çdo Ahmedian që deklaron të ketë bërë bejtin e Hazret Mesiu të premtuar alayhi salatu wassalam, betohet për të sjellë përmirësim në gjendjen e tij shpirtërore, morale, të dijes dhe të besimit. Dhe në këtë kohë, kur Zoti i Madhrishëm na ka dhuruar bekimin e kanalit MTA dhe programet e xhamatit, xhelset, fjalimet, hutbet dhe mbi të gjitha edhe bejti ndërkombëtar transmetohet përmes MTS dhe përmes internetit dhe qindra mijëra ahmedian marrin pjesë në këto evente. Dhe për këtë arsye çdo ahmedian që është ahmedian i lindur ose ai që e ka pranuar xhamatin duke bërë bejt nuk mund të thot që ai nuk është në dijeni për bejtin, për premtimin që bëhet në bejt. Kështu që nëse është e nevojshme për diçka, ajo është që ne pasi të bëjmë bejtin të përpiqemi për të ditur edhe hollësitë e tij dhe t'i kemi parasysh premtime që bëjmë. Nëse ne shikojmë kushtet e bejtit që janë përmendur pra në kushtet e bejtit edhe marim parasysh vetëm premtimin e përmirësimit shpirtëror, përmirësimit moral, atëherë do të kemi ndryshim të jashtëzakonshëm në gjendjen tonë morale, në gjendjen e shoqërisë sonë, në marrëdhëniet tona të përditshme, në problemet familjare, në marrëdhëniet e ndërsjella mes miqve. Por ka shumë prej nesh që akoma janë shumë larg prej këtyre standardeve, të cilat Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam priste ti shikonte te ne. Në lidhje me këtë, ne kur i referohemi kushteve të bejtit, lexojmë për shembull mos gënjen, pra ne betohemi që të mos gënjem, nuk do të bëjmë mizori, nuk do të bëjmë tradhti, nuk do të mposhtemi nga epshet sa do të fuqishme qofshin,
Dhe në përgjithësi gjithë njerëzit, edhe në veçanti muslimanët, nuk du t'i lëndojmë as me dorë e as me gjuhë. Nuk du të mburemi, du t'jemi të prullur, du t'kemi zemër butësi dhe mirësjellje. Dhe në përgjithësi do të përpiqemi t'i sjellim dobi njerëzimit. Janë pra këto disa nga shkëputjet, citatet e kushteve të bejtit. Nëse ne do t'i kushtojmë vëmendje këtyre pikave, si që thash, ne mund ta ngrejmë standardin e virtyteve tona. Ne mund të krijojmë virtytet e larta në veten tonë. Dhe jo vetëm këtë, jo vetëm kaq, por edhe mund të arrijmë të prekim lartësitë maja të virtyteve. Por nëse bëjmë një analizë, edhe brenda nesh kemi një numër të konsiderueshëm antarësh, të cilët pavarësisht nga beti nuk i praktikojnë këto gjëra. Derisa ne nuk bëjmë një analizë personale të vetvetes, dhe derisa ne nuk kalojmë nga ndonjë situatë personalisht ku të në duhet të sakrifikojmë të drejta tona ose të vështirësohemi për të arritur virtytet e larta, ne pretendojmë dhe mëtojmë me të madhe, me plët goje, që pa tjetër që duhet të kemi virtytet. Dhe ai që nuk i ka këto virtyte, ai është i pa drejt, ai është mizor. Por kur kemi kontakt, kur bijem në kontakt të drejt për drejt, kur kemi ndikim të drejt për drejt, atëherë shumica prej nesh i harron fare këto virtyte. Dhe kur vjen koha, ata, pra njerëzit e tillë, e paraqesin problemin e tyre me kaq shumë marifet sa që nuk mbetet më e vërteta aty. Madje i afrohen gënjeshtrës për të marrë të drejtën e tyre. Ata, disa prej tyre bëjnë edhe padrejtësi, disa prej tyre bëjnë edhe tradhti, disa prej tyre paraqesin madje edhe dëshmi të rreme për të mbuluar tradhtinë e vet, nëse jo me dorë. Shumica e përdorin gjuhën për të arritur qëllimin e tyre përmes gjuhës, i lëndojnë të tjerët. Në vend që të tregojnë të përulur, imposht egoja, edhe nga njëherë tregohen diku më pak e diku më shumë, edhe mburavec, krenari. Unë kam parë që kur më vinë çështjet e këdaut, atëherë në vend që të dalë në shesh e vërteta, dhe në vend që të pranohet e vërteta, duket edhe habitesh se sa shumë palët janë të përqendruar dhe kokëfortësisht tek qëllimi i tyre. Në tregti, për shembull, në vend që të jenë të përqendruar tek e vërteta, janë të përqendruar më shumë tek interesat vetjake. Dhe mbi këtë, edhe avokatët që i bojnë palët, ato për shkak të profesionit të tyre, për të treguar e përsinë të tyre, mjeshtrinë të tyre, arin të isajojnë dëshmi të tila që habitesh. Da që në çështje, në marrëdhëniet, ndaj në grindjet bashkëshortore, ose në ndonjë çështje tjetër, për shkak të avokateve këto çështje vetëm zvariten. Prandaj edhe avokat Ahmedian, edhe palët
duhet ti mbajnë mend kushtet e bejtit edhe të kenë ndroje Zotin e madhrishëm. Edhe këto gjëra, këtyre gjërave të javin përparësi mbi preferencat e tyre. Dihet që grindjet bëhen atëherë kur ndodhin atëherë kur kemi ankesa ndaj njëri tjetrit, qofshin të drejta apo të padrejta, kur i paragjikojmë njëri tjetrin. Në këtë kohë një besimtar ka për detyrë që në vend që ta zvarris problemin, në vend që të je në tregojti kokfort për synimin e ti, të preferoj pëlqimin e Zotit, të krijoj butësi në vetë vete dhe të japë mundësi sistemit të gjematit dhe këdaut të gjematit që t'i zgjidhë problemet. Ne të sillemi si vlezër, që të përpiqemi të jetojmë, të bashkëtojmë me dashuri. Ai që ka të drejtën, edhe ai që ka marrë të drejtën, nëse të dy janë kokfort, atëherë le të jetë sistemi xhamatit ose sistemi i kadaut, sistemi gjyqësor i shtetit, kushdo qoftë, nuk e bëjnë dot drejtësi. Asnjëherë nuk i japin dot fund problemit. Problemet e tilla nga një gjykatë kalojnë në gjykata, në gjykatën tjetër apelohen. Dhe kur çështja e tillë vjen edhe në kada me 5 antar, edhe ata kur japin vendimin e tyre, prapë se prapë palët nuk e pranojnë vendimin. Edhe më pas mua më shkruajnë që na është bërë shumë padrejtësi, ju vetë shikojni këtë çështje. Pra, këto ankesa kur nuk sosen. Dhe e vërtetë, siç ju thash, që e gjithë përqendrimi te këto, në këto çështje është egoja dhe kokfortësia. Andaj, nëse duam të zgjidhim problemet, atëherë kemi nevojë të heqim dorë nga kokfortësia. Madje nga një herë, për t'i dhënë fund problemit, në duhet që nëse edhe si kur të natakoj një e drejt, ne t'i japim palës tjetër një lirim, një lehtësi, dhe disa herë, madje detyrohemi edhe të heqim dorë nga e drejta jonë. Në lidhje me këtë, qëfar në mëson Zoti i Madhrishëm? Allahu i Madhrishëm thot, wa in kana dhu usratin, fa naziratun ila maisara, wa an tasaddaku khairan lakum, in kuntum ta'lamun. Dhe me thënë, nëse një njëri ingusht vjen të ti, duhet t'i japësh liri deri sa ai të gëzoj lehtësi, të gëzoj mirëqenje. E nëse du t'a falësh, është mirë për ty, nëse du t'a dish. Se sepse duhet dini që edhe juve mund t'ju vinë situatat e tila. Edhe aqë më tepër, Allahu i Madhrishëm në shumë çështje ne na jep shumë liri, dhe Allahu i Madhrishëm që është fuqiplot, nëse do të filloj të na zër, të na ndëshkoj për çdo çështje, nuk do kemi rrugë shpëtimi. Andaj është e nevojshme që ne të jemi të butë në çështjet e ndërsjellë, edhe të japim liri njëri tjetrit, japim lehtësi njëri tjetrit. Ky është parimi kryesor në çështjet e përditshme, në çështjet e tregtisë, në çështjet e huamarrjes dhe huadhënjes, të gjitha ky parim duhet mbajtur parasysh. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht u tërheqi vëmendjen besimtarve që ju në botë punoni me mëshirë dhe butësi, atëherë edhe Zoti i Madhrishëm do të sillet me mëshirë dhe me butësi në qiell. Pra, përndryshe, ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh që edhe neve duhet na kërkohet llogari një ditë. Nëse Allahu i Madhrishëm do të vendos në bazë të drejtësisë, shpëtimi është shumë i vështirë. Prandaj, për të sithur mëshirën, për të tërhequr faljen e Zotit të Madhrishëm, kemi nevojë që të punojmë me butësi dhe mëshirë, dhe jo thjesht të përqendrohemi
tek ndëshkimi edhe tek kapja ndaj tjetrit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam porositi i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i dha lajmin e mirë hua dhënësi i cili i krijon lehtësira hua marsit. Kështu që në një transmetim thuhet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që një hua marsi që i vjen afati për të dhënë për të kthyer borx, ndërsa nuk ka mundësi të bëj këtë gjë dhe hua dhënësi i jep lehtësim edhe pse kalon afati, atëherë çdo ditë që kalon do të sjell, do të regjistrohet si sadaka për të gjithat hua. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha një herë që sadakaja dhe lmosha ju largojnë belat, ju largojnë vështirësit. Prandaj çfarë tregtie të bukur është kjo që ti japësh lehtësi vllajt tën, sepse kjo të sjell shpërblim edhe të largon shumë vështirësi. Pra Zoti i Madhrishëm nuk e lë pa shpërblyer qoftë një mirësi të vogël. Nëse ne do ta kemi parasysh këtë parim të hartë të Kuranit famlart, edhe ta kemi parasysh edhe thënien e profetit më sallallahu alejhi wasallam, mund të ndërtojmë një shoqëri në bazë të paqes. Nuk do të kemi më shqetësime. Edhe problemet nëse lindin nuk do të zgjasin shumë. Edhe organet që janë për të marrë vendimet nuk do të harxojnë shumë kohë, dhe atë kohë ata mund të shfrytëzojnë në punë të tjera konstruktive. Pa dyshim që këda ngrihet për t'i zgjidhur problemet, por nëse për t'i pranuar vendimet, palet nuk do të tregohen të butë. Do të kemi shumë pengesa, dhe disa herë një çështje e caktuar për shkak të zvarritjes sjell shumë çështje të tjera më vete. Dhe palët që vinin vazhdimisht në këda ose marrin avokat dhe i paguajnë edhe këto shpenzime mund të evitohen. Disa janë edhe kokëfor të tillë që pranojnë edhe humbjen e vet, por nuk e pranojnë që vendimi të jepet palës tjetër. Dhe si që thash, edhe mua më shkruajnë disa palë që tashmë ju shikojni çështjen tonë. Nëse nuk do të kenë kokëforci dhe ego, atëherë edhe koha ime do të shpëtojë që të përfshihet në këto kocira. Kur pasi i shikoj çështjet edhe u kthej përgjigje palëve, nëse përgjigja nuk është në bazë të pëlqimit të tyre, ata përsëri mbeten kokëfort në mendimin e tyre që jo, ne e kemi të drejtën, dhe këmbën gulin që edhe vendimi të jetë në anën e tyre, edhe ata nuk bëhen gati as t'i japin lehtësi palës tjetër. Unë edhe pse u shkruaj shprehimisht, kalojnë 3-4 muaj, ata me shumë po forci prapë më shkruajnë që ne kishim shkruar edhe ne e dim që jemi të drejt, edhe prandaj bëni një rishikim. Unë nuk them që vendimet e kadaut 100% janë të sakta, por 80-85% pa dyshim që janë të sakta, dhe ata marrin vendime në bazë të dëshmive dhe në bazë të provave, dhe në dritën e atyre provave ato janë të sakta, po edhe si kur të ishin të pasakta, nuk mund të dishohet qëllimi, sepse ata njerëz vendosin me sinceritet. Prandaj, nëse një palë mendon se ajo e ka të drejtën, mirë po vendimi ka dalë kundër saj,
Atëherë, ajo palë nuk duhet të akuzoje këdaun, pra gjukatën ose gjukatësin. Antarët e gjukatës vendosin duke parë dëshmit. Nëse në një vendim ka në një paqartësi, ose si pas një pale ekziston në një paqartësi, atëherë, nga kërkesa e palës të caktuar, edhe unë kërkoj dosjen edhe shikoj, edhe si që thash, në shumicën e rasteve, vendimet shikoj të sakta, dhe vetëm për shkak të paragjykimeve, njerëzit krijojnë paqartësi në zemrat e tyre. Prandaj duhet të ruheni nga paragjykimet. Paragjykimi sjell hap derë për një mëkat tjetër. Çështjet e këdaut qofshin të drejtë për drejta, pra marrëdhënie financiare ose janë probleme familjare, bashkëshortore ose tregtare, dikush nuk jep prikën martesore, diku tjetër burri dhe gruaja po grinden me njëri tjetrin, diku tjetër kanë probleme me për në një projekt financiar. Në çdo çështje do si do vjen çështja financiare. Dhe aty parimi për të krijuar lehtësi në çdo rrethan kërkohet dhe është e nevojshme të zbatohet. Edhe në çështjet familjare, edhe në çështjet tregtare, siç ju thash, do si do vjen edhe çështja e parave. Edhe në çështjet familjare, siç ju thash, do si do vjen çështja e parave. Për shembull, në çështjet familjare vjen çështja e pagesës dhuratës martesore, gjë që e ka për detyrë bashorti për t'i dhënë bashortes. Por nganjëherë njerëzit e vajzës i kërkojnë prikën më të madhe se sa bashorti ose më djali mund t'ia japë asaj. Dhe duke caktuar një prikë për te kapacitetit të djalit, kur ndodh mos marveshje, kur vjen qështja për ndarje, djali i ka të pamundur ta paguaj atë gjë. Dhe në këtë rast, pala tjetër, jo vetëm që e insiston, kërkon të gjithë shumën e parave. Ndërsa gjukata, pra këdau, nëse vendos ta ul shumën e prikës martesore, pala tjetër fillon të akuzoje këdaun. Pra në çdo rast krijohen akuza, bëhen akuza. Pra ne Ahmedian, kur ne i themi botës për një shoqëri paqësore, atëherë kemi për detyrë të shikojmë edhe veten tonë, në shoqërinë tonë, të krijojmë paqe, si vepronin sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam në çështjet e tyre. Këtë mund ta shikojmë në një ngjarje. Hazrat Abu Qatada radhiyallahu anhu ka qenë sahabi profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në lidhje me këtë thuhet se një musliman i kishte borx Abu Qatadas. Sa herë që Abu Qatada shkonte tek ai për t'ia kërkuar huan, ai fshihe. Një ditë ai shkoi edhe djali i tij tha që ai është në shtëpi. Ai i thiri nga jashtë dhe tha se unë e mora vesh se jenë shtëpi, prandaj mos u fshi më, dil dhe bisedo me mua. Kur erdhi ai njeri, kur doli për jashtë, pyeti arsyen se pse fshihe. Ai tha që e vërteta është që jam shumë ngushtë këto ditë. Nuk kam para në dorë.
kam krizë financiare, nuk kam asnjë gjë në dorë dhe përveç kësaj familja ime është e madhe, kam shumë fëmijë. Kam nevojë ti përmbush edhe nevojat e tyre. Për këtë Abu Qatada e pyeti, a është vërtet kjo që thua ti? Ai tha, pasha Zotin, kjo është gjendja ime. Atëherë Abu Qatada ja fali gjithuan atij. Pra, kjo ishte sjellja që duhet të jetë e besimtarve. Marrëdhënie të buta, plot dashurie. Vetëm kjo sjellje mund të ndërtojë një shoqëri të paqes. Edhe ai që mori Huan nuk ishte i tillë që nuk donte ta kthente Huan, por ishte i penduar. Mirë po, nuk ishte mundësi ta paguante dhe prandaj rinte i fshehur. Ai nuk tha se nuk do ta jap, sepse këto ditë dalin edhe çështje të tilla që janë krejtësisht të kundërta nga ky shembull. Marrin Hua e pastaj përpiqen të provojnë se nuk i kemi marrë. Ndaj, një shoqëri e paqes mund të ndërtohet nga sjellja e të dyja palëve, nga lehtësia që vjen nga pala që jep Hua, edhe po ashtu nga përgjegjësia, ndershmëria e palës që ka marrë Hua. Prandaj, duke hyrë në bejtin e Hazret Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, edhe ne duhet i kemi këto ndjenja. Këda daq jep lehtësi, edhe daq mos na jep lehtësi. Këda daq i detyron dikë për të dhënë të drejtën tjetrit. Ai që merr të drejtën e vet duhet jetë tregohet i butë, ndërsa ai që ka për t'i dhënë të drejtën tjetrit duhet të tregohet i përgjegjshëm. Edhe për këtë ai duhet të përpiqet maksimalisht. Do t'i jap një shembull për mos përmbushjen e së drejtës edhe kokfortësinë. Hazret Kalifi i dytë tregon një ngjarje që ishte një njeri banor i Kadianit që kishte një shtëpi në Kadian, edhe ai kishte lënë dikujt tjetër për me qira. Pronari i shtëpisë nuk banonte në Kadian, por ishte pra shërbente në ushtri, edhe vinte vetëm për 2 javë në vit për të banuar. Hazret Kalifi i dytë, pra Hazret Muslim Audi, thotë që i thash që ti që je në ushtri dhe vjen vetëm për 15 ditë në vit në Kadian, këtë kohë ti mund të qëndrosh edhe në shtëpinë e mysafirëve të xhamatit ose tek ndonjë shoku tjetër. Dhe në Kadian këtë kohë kemi shumë nevojë për shtëpi. Dhe nëse ti vjen për 15 ditë në vit, edhe i dëbon ata që i ke dhënë me shtëpi me qira, do të kemi shumë vështirësi ku t'i çojmë ata njerëz. Shikoj sahabët, të cilët u kanë dhënë pronat e tyre të huajve që erdhën si muhaxhir, por ti që vjen vetëm për 2 javë, dëshiron ti nxjerrësh ata njerëz që u ke dhënë në shtëpi me qira. Ai tha që unë e kam kuptuar këshillën tuaj, hazur, ju po keni plotësisht të drejtë. E pranoj gabimin që i kam shqetësuar ata njerëz, por pyetini edhe ata që ata kanë 7 ose 8 muaj që nuk kanë dhënë qiran, nuk kanë paguar qiran. Hazret Kalifi i dytë thotë që kur e dëgjova këtë, thash, mirë, tani e kuptova, nuk e faj, sepse ai më sjell problemin, por nuk më ka treguar të vërtetën. Hazret Kalifi i dytë thotë që atëherë unë isha në një gjendje shumë të sikletshme, sepse kisha bërë të gjitha përpjekjet për ta zbutur zemrën e
pronarit të asaj shtëpis. Mirë po ai më tha diçka që unë nuk isha asnjë përgjigje. Nëse pala tjetër do të kishte dhënë qira, unë e kisha fituar betejën. Edhe e kisha dhënë vendimin, por ajo pra pal as nuk ishte dhënë qira, edhe plus donte të mbante shtëpin nën kontrollin e vet. Atëherë gjendja ime ishte e atij pathani, pra malësori, i cili prej diku kishte dëgjuar që nëse do të bësh dikë të lexosh shahadetin, ti do të shkosh në xhenet. Ai kapi një hindu, një pagan pra, edhe i tha: "Thuaj shahadetin." Ai tha se: "Çi lidhje kam me shahadetin, jam hindu." Ai nxori shpatën: "Jo, ti duhet të thuash shahadetin, përndryshe do të vras." Ai tha se: "Mirë, do të them." Ky malësori tha që mirë, thuaj vet. Pagani tha se: "Unë si mund të them, nuk e di si e shahadeti. Ti je musliman, unë nuk jam musliman. Ti duhet ta dish shahadetin." Edhe ky malësori tha se: "Jo, unë nuk e di shahadetin." Edhe i tha pastaj që je fatmir që nuk e di unë shahadetin sot, për ndryshe unë sot do të hyrja në xhenet. E njëta gjendja ishte atë ditë e imja, thot kalifi dyt, që unë u përpoqa që ta zbusja zemrën e atij pronarit të asaj shtëpie, edhe isha gati të, që ai të thoshte shahadetin. Por po të mos kishte bërë gabim pala tjetër, pra që nuk i ka dhënë qiran, çështja do të zgjidhe. Kështu ndodhin ngjarje të tilla ku një palë e caktuar jo vetëm që nuk e përmbush të drejtën e vet, nuk e përmbush detyrimin e vet, por edhe tregohet kokfort. Andaj besimtarët duhet të nxitohen për t'i dhënë të drejtat njëri tjetrit, për t'i përmbushur detyrimin njëri tjetrit, dhe kjo nuk është vetëm një ngjarje, ka plot të tilla. Edhe prandaj kur vijnë çështjet e tilla në Keda ose paraqiten pranë kalifit të kohës, dhe nëse çështja duhet të jetë tërësore e gjitha, dhe jo pastaj të kalifi kohës të poshtrohet, duhet përpiqeni që ta shpëtoni kalifin e kohës nga poshtrimi. Këto ditë, si që thash, vinë shumë çështje të tilla që nëse edhe sikur të arrim të zbusim personin që do t'i marrë të drejtën e vet, sjellja e atij që ka për të dhënë të drejtën nuk na lejon që ta zgjidhet problemi, edhe pastaj vjen pastaj edhe ankesa se xhamati nuk është treguar i butë ndaj nesh. Në lidhje me këtë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, pra në lidhje me ndërtimin e një shoqërie të shëndosh, si janë porositë e profetit sallallahu alaihi wasallam, në çfarë mënyre një shoqëri e shëndosh mund të ndërtohet në mesin e muslimanëve, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka dhënë shumë porosi në lidhje me këtë, do t'ju paraqes disa prej tyre. Njëherë, duke treguar se duke bërë lutje për atë që sjell butësi në veten e tij për të zgjidhur marrëdhëniet, pra problemet, ai tha që Allahu i lehtësoft ati që tregohet i but kur bën shitblerje dhe kur kërkon huan e vet. Dhe pastaj duke i dhënë lajmin e mirë atyre që sjellin lehtësira, profeti sallallahu alajhi wasallam thotë se Zoti i Madhrishëm ka futur një njeri në xhenet vetëm sepse ai krijonte lehtësira duke bërë shitje, duke bërë blerje, duke dhënë hua dhe duke kërkuar huan e vet. Dhe një herë tjetër profeti sallallahu alajhi wasallam tha që ai që i dha lirim njeriut që i ka dhënë hua për shkak të ngushtisë financiare të tij ose ka falur, atëherë Allahu ditën kur nuk do ketë ndonjë hije tjetër përveç hijes së Zotit, do ta marrë atë
nën hijen e arshit të tij. Pastaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që një tregtar jepte hua njerëzve. Kur shikonte një njeri të ngushtë të cilit i kishte dhënë hua, u thoshte shërbëtorve, tolerojeni, ndoshta edhe Zoti do të na tolerojë neve. Profeti sallallahu alajhi wasallam tha se për shkak të kësaj vepre të tij, Allahu i madhrishëm e toleroi atë. Prandaj ata që kanë mundësi duhet të bëjnë lehtësira, duhet të krijojnë lehtësira sa të kenë mundësi, në vend që të harxojnë kohën në përgrindje, në përgjykatat edhe të shpenzojnë në, për këtë çështje. Por Islami nuk thot vetëm një gjë që të ata që kanë për të marrë të drejtën e vet të tregojnë të butë, po Islami synon të ndërtojë një shoqëri që çdo palë të ketë përgjegjësinë e përgjegjësisë të përmbush përgjegjësinë e vet dhe të largohet urrëtia dhe të krijohet dashuria. Tani Hazrat Kalifi i dytë ka dhënë atë shembull, edhe ka shumë shembuj të tillë që na vijnë për ditë, që pa pasur asnjë arsye, një palë që ka për t'i dhënë të drejtën palës tjetër e zvarrit çështjen. Dhe një sistemi i xhamatit kurse si nuk mund t'i mbështes njerëzit e tillë, dhe as nuk mundet, sepse po të ndodh që t'i mbështes njerëzit e tillë, atëherë ne do t'i japim liri të plot njerëzve që synojnë të marrin të drejtat e të tjerëve, dhe në vend të paqes do të ndërtojmë një shoqëri të trazuar. Një prej kushteve të Mesihut Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është që ne duhet të ruhemi nga trazira. Ndaj i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam në lidhje me këtë na ka dhënë një udhëzim. Ai thotë që i pasuri që nuk e kthen huan është mizor. Nëse juve ju thuhet të ndiqni një mizor të tillë, atëherë duhet ta ndiqni dhe duhet ta detyroni atë që ta kthej huan që ka marrë. Pra në këtë situatë nuk ka butësi. Nuk duhet t'i japim lehtësi sepse ai ka mundësi ta kthej. Madje siç u thash që nëse nuk do të veprojmë kështu, do t'i nxisim mizorët dhe të padrejtët që të vjojnë sjelljen e tyre të padrejtë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një herë tjetër tha që zvaritja nga ana e atij që ka për të dhënë huan, që ka për të kthyr huan, ai e lejon veten, ai e lejon ndëshkimin dhe poshtrimin e vetvetes. Pra sistemi i xhamatit duhet të angazhohet për të ndëshkuar njerëzit e tillë në strukturën e xhamatit. Dhe njerëzit e tillë kur ndëshkohen, kur marrin ndënimin e tyre, ata nuk duhet të bëjnë bujë duke thënë se pse nuk është treguar i butë xhamati ndaj nesh ose sistemi ndaj nesh. Allahu i madhrishëm i ka dhënë leje xhamatit dhe po ashtu sistemit gjyqësor të shtetit që të tregohet i ashpër ndaj njerëzve të tillë. Një tjetër thënje e frikshme e profetit sallallahu alaihi wasallam është ajo në të cilën ai tha për njerëzit që nuk përmbushin detyrimet e tyre. Ai tha që nëse ai që thot ai që ka kërkuar para njerëzve me ose pra ka kërkuar hua njerëzve me synimin që do t'ua kthej, Zoti do ta mundësoj atë që ai t'ia kthej huan. Ndërsa ai që u ka marr hua ose para njerëzve për të gllabruar dhe për të shkaktuar dëm, atëherë Zoti do t'i shkaktojë dëm atij njeriu. Prandaj, nëse njeti është i pastër, nëse njeriu është i sinqert, Zoti krijon
rrugë, hap rrugë për të. Dhe ose të paktën e bën që zemra e huadhënësit të zbutet, por nëse edhe njëti nuk është i pastër, Zoti patjetër e ndëshkon. I dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam në përgjithësi as nuk falte gjenazën e njeriu i cili ka në detyrim ndonjë borxh, dhe pasuria e ti që a i ka lënë nuk e shlyen të dot borgjin. I dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam lute që lute të shpëtonte nga borgji, madje ai në një lutje bashkoi borgjin dhe kufurin, pra mohimin. Kështu që një sahab i profetit sallallahu alaihi wasallam thosë, unë kam dëgjuar të dërgurin Allahu sallallahu alaihi wasallam duke thënë që unë lutem, unë kërkoj strehën e Allahut nga mohimi dhe borgji. Një njëri tha, o i dërguari i Allahut, pse çështja e borgjit do të jetë baraz mohimit? I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, po. Këtë na e sqaron Hazrat Aisha radhiyallahu anha në një rrëfim tjetër, që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam lutej në namaz që o Allah, kërkoj mbrojtjen tënde nga mëkatet dhe nga borgji. Dikush e pyeti, o i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ju kaq shumë kërkoni mbrojtje nga borgji? Pse? Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se njeriu kur merr borgj, kur flet, gënjen, kur premton e shkel premtimin. Pra, kjo është arsye që duhet kërkojmë mbrojtje e Allahut nga borgji. Dhe për këtë arsye, edhe njerëzit që tentojnë të marrin borgjet duhet të ruhen nga borgjet, edhe nëse i kanë marrë, atëherë duhet të shqetësohen për pagesën e tyre sa më shpejt. Dhe gjithashtu edhe detyrimet e tjera që janë njësoj si borgj, duhet të shqetësohemi për t'i përmbushur edhe ato. Pas vendimit të kadaut, nëse dëshironi të merrni amnesti për borgjet tuaja, atëherë amnestinë së pari duhet t'ia kërkoni palës që i takon. Pastaj xhamati mund të lëshojë amnestinë. Andaj antarët e xhamatit kanë nevojë që të tregohen të vëmendshëm ndaj kësaj pike. Në lidhje me pagimin e borgjeve, Hazret Kalifi i parë i Mesihut ibn Tulus al-Islam ka dhënë një metodë, ka treguar një metodë. Si shumë njerëz më shkruajnë se si duhet të lirohemi nga borgjet, kjo është metoda. Ai tha që së pari duhet të kërkoni shumë falje Zotit. Dhe së dyti duhet të hiqni dorë tërësisht nga shpenzimet e kota. Shumë njerëz marrin borgje thjesht për t'i përmbushur qefet edhe shpenzimet e kota. Edhe së treti, kalifi i parë tha që edhe sikur të gjeni një lek, duhet t'ia ktheni huadhënësit. Pra, mblidhni lekët dhe sa më parë kthejani borgjin, qoftë në këste. Pra, duhet të ketë një shqetësim që edhe si kur të gjeni një shumë të vogël parash, edhe këtë të kurseni duke e futur veten në vështirësi, edhe t'ia ktheni atij që takon, t'ia paguani borgjin. Disa njerëz marrin borgj thjesht për qejf, siç u thash, në mënyrë ekstravagante. Disa një njeri më ka shkruar që un kam makinë, por nuk kam një makinë, nuk kam filan makine, do të thënë një makinë të një marke të caktuar. A mundet që un të marr hua nga banka për ta blerë atë makinë? Një njeriu kur një herë merr borgj, vijon të fundoset në borgje. Prandaj duhet të ruhemi nga dëshirat. Po ashtu, shumë njerëz fillojnë në një tregti, nuk kanë asnjë përvojë, janë të rinj, edhe në emër të hapjes së ndonjë pune marrin borgje, edhe për shkak se janë pa përvojë falimentojnë. Vetë nuk kanë para, edhe paratë e tjerëve që kanë marrë i kanë falimentuar. Njerëzit e tillë
duhet të jenë të kujdesshëm. Dhe po ashtu edhe ata që u japin borxhe, edhe ata duhet të jenë të kujdesshëm se kujt po i japin. Duhet të shikojnë se është personi i duhur që për ta bërë tregtin. Sepse ata jo vetëm që do ta fundosin vetveten, po fundosin edhe paratë e tyre njerëzve që japin mirësisht. Nga njëherë njerëzit e tillë, pra që kërkojnë paratë për bizneset e tyre, ata as nuk kanë qëllim të mirë. Pra ne duhet të ruhemi nga gjërat e tilla në mënyrë që shoqëria prej dashurie që kemi në xhamatin tonë vijojë të jetë të qëndrueshme. Allahu na bëf që ne të krijojmë një sjellje të qëndrueshme besimtare në veten tonë dhe shoqëria jonë të jetë mbi bazën e takvas, mbi bazën e virtyteve, mbi bazën e atyre virtyteve që priste me syprim të Alejhi Salam prej nesh, që Kurani famëlart në ka porositur dhe që në ka porosit, i ka porositur edhe i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم.